Gjykata Tiranës vendosi arrest në burg për Erjon Goxharan, efektivin e policisë që disa ditë më parë plagosi me armë zjarri inxhinierin e erës Lorenz Koston. Para tokave të zeza, Goxhara ka dhënë të njëjtat deklarime sikurse në momentin e vetëdorëzimit, por ka shprehur pendes për veprimin e kryer. Mbrojtja kërkoi mas më të butë sigurie, paralelisht një ekspertizë mjekoligjore që të përcaktoi gjendjen psiqike të klientit të saj. Kërkesa e parë u rrëzua nga gjykata, e cila pranoi qëndrimin e prokurorisë për veprat penale, vrasje me paramendime mbetur në tentativë dhe armbajtje pa leje. Kjo e dyta do të qëndrojë deri në kohën kur ekspertiza përkatës e të nxjerrë nëse Goxhara ka qelluar me armën e shërbimit apo me ndonjë armë tjetër. Në dëshmin para kolegëve të tij, Erjon Goxhara, i vetë dorëzuar pas ditën e të mërkurës, tha se vazhdimisht ishte provokuar nga Lorenz Costa. Madje edhe ditën e ngjarjes kanë patur komunikim sipas tij para se të ndërmerrte veprimin për ta dëmtuar. Ndërkohë, në materialin hetimor që Syri Televizion disponon, evidentohen deklarimet e bashkëshortes së efektivit të policisë. Ajo thotë se i shoqi e kishte detyruar përmes shtrëngimit dhe dhunës fizike të pranonte marrëdhënien jashtëmartesore me Lorenz Koston, për të cilën thotë se ka ndodhur vetëm një herë. Kur Goxhara ka mësuar emrin në këtij të fundit, ka marrë telefonin e bashkëshortes dhe ka telefonuar Koston, të cilin sipas deklaruese se ka kërcënuar me jetë vetëm pak ditë para se ta plagose në komunën e Parisit. Pavarësisht këtyre qëndrimeve, nga njëra anë, ku sipas efektivit të policisë ngjarjen e ka kryer pa u menduar dhe pa e planifikuar, dhe qëndrimeve të bashkëshortës se Goxhara kërcënoi shefin e saj me jetë, autoritetet janë të bindura deri në këtë fazë të hetimit që krimi është kryer me paramendim. Deri më tani nuk janë marrë ende deklarimet e viktimës së ngjarjes, Lorenz Kostës, i cili ndodhet i shtruar në spitalin e traumës dhe që mjekët kanë rekomanduar të pyetet në një moment të dytë.